جمعيه القران جمعيه القران بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين Falënderimi i takon Allahu te Azza wa Jalla, të falenderojmë për ndihmën dhe falë kërkojmë Salavatet ja qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam familjes së tij, shokëve të tij dhe këtë muslimanëve që e kanë pasuar, pasojnë të do të pasojnë rrugën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi ende tek kapitulli i abdestit dhe tek sunetet e abdestit. Dhe herën në fundit e përmendëm për sunetet e prej suneteve të abdesit është lorja e duarve. Lorja e duarve është prej suneteve, dhe mund që s'ko khilaf, kur është puna lorja e duarve në qështë të abdesit, lorja kësaj pjesit dhe në bëllëzët, ju për ngritjes së gjumit, por lorja në molën. Ndërsa për lorja e duarve, për ngritjes ose pas ngritjes së gjumit, ishte që ishte khilafia dhe e sakta dhe këtu ishte sunet. Ndërsa ajo që e kanë përmend fuqahaja tek larja e duarve është edhe ajo se kur të lahen duart në fillim a është prej sunetit a është prej sunetit apo e ke thur sunetin vend nëse e ja fillon dhe e lon fillimisht dorën e djathtë e pastaj e, dorën e dorën e majt do mund deri këto është për qëllim deri te bizyki apo i lën dyat me një herë cila është e, ma qëlluar, Në marrë disa prej, prej fukahove, dhe kjo është edhe një fjallë që është orë prej mamë Malikut, se ka thonë që suneti plëtsuhet nëse loho tri her një her e djatha, e pastaj tri her kështu, e majta kështu plëtsuhet suneti. Ndërsa, e, disa fukahot të tjerë, për të më dhejbet shafi i, disa prej Malikive, kanë thonë se cila do të çit përdoret ndash kjo një herë të gjatë një herë të majtë, ndash dyat më një herë do të thonë suneti ose edhe kështu kanë llogarit larje e dy duarve më një herë llogaritë se e ke çu sunetin në vend ë pastaj nëse shtohet pyetja se nëse njëri gjatë të abdestit i ka ndodhur diçka që ka prish abdestin ky person kur ti kthehet edhe një herë dhe apo më saktë është më ju kthy edhe prej larjes së duarve Mi për të që kjo, kur është puna të larja e duarve, të larja e duarve si du, ka nevoj për me bon njetë për këto, apo nuk ka nevoj mu bon njetë për larja në duarve. Fuka janë dy, janë do në dy mendime, janë për, i mendimeve thotë se nuk ka nevoj me bon njetë për larja në duarve tani, kështu kanë shku duke mos e llogoritur larjen e duarve, mendimi që na ka pas më herët, duke mos e llogoritur larjen e duarve prej syneteve që lidhen direkt me abdesin, kështu që kan thon më qenësh puna veç pas tem s'ka nevojë më bon një. Mirë po, e saktë është që shkan shku pjesa dërmuse, rmuse, edhe në larjen e duarve bëhet bon bëhet bon njëti. Bëhet bon njëti edhe në larjen e duarve kjo. Pas taj, pika ose për suneteve tjera, që kena tani, që janë që lidhen me abdesin, është edhe larja e gjymtyrëve e pjeseve të abdesit nga tri herë. Larja e pjeseve të, të, të abdesit nga tri herë, kjo është për e suneteve tjera të, abdesit. Për shambu, kur të janë njësi që përmen me lo i lo në herë. Pastaj, kur të lanë fëtyren, ose është një ujnë ngujnë hunë, tri herë. E lanë fëtyren, tri herë. E lanë durët deri në e, bryla, atër, tri herë. Kërej, lorja kamëve, tri herë. Kjo tri herë, logaritit prej sënejt edhe të abdestit. Ndërsa, lomja nga një herë, është vajgjipë lomja nga një herë, është vajjib. Lomja e e fetyrës është vajjib. Lomja një, herë, e, fetyurës, lomja, një herë, e duorve dhe në vryla është vajjib. Me isti kokës në male e, kjo një herë vajjib, lorja kombëve një herë, është vajjib. Ndërsa, edhe ata që e kanë logarit, për shambull, më shti u ingoj dhe në hunë si vajjib që e kanë logarit, edhe pse në e kanë apo që është ma afërta, që është prej suneteve, edhe kjo Nëse logaritë për prej vajiboteve, atë më një herë kryhet vajibi. Ndërsa kjo se lëmja më shumë se se një herë, dy apo tri, kjo mbetet vetë sunet, por qeton kën pru fillimisht, fillimisht janë bështet në fjalën e Allahut Azza Allah wa Jell, kur Allahu Azza thot, "Fa ghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi", edhe deri në fund ajeti. Lani fytyrat të juve dhe durt të juve, mes kukës dhe kom të juve, dhe në fund ajeti. Kjo lani, thujnë, kuptuhet për ajetit, se larje hën veç një her, nëse ka prek ujë, në mund në e ka la vesh njëherë, lëgëritit si larje. Dhe s'ko nevojë mu botrija, po edhe ma shumë, dyja potrija ma shumë, por mu lëgërit edhe me hinë e fjallën larje. Për të arsujë, argument nga ajeti, është se nuk përmendet dyshe po treshe po mjaftën një herë për kështu logaritet lorje. Kështu një argument i, i këtyre ulemove. Pas taj ulemove. Argument tjetër e që e që dhe kjo është për argumenteve të fejs është i gjmoja koncenzusi i ulemove dhe kam pru më shumë se një prej ulemove koncenzusi se lorja e gjymtyreve të abdesit nga triher është veç sënet kanë pru i gjma si imam të hawiju, imam në Abdul Barri, imam ibn Rushdi, imam në Nevaviju, imam e, al aini kërrejt këta kanë pru i gjma konsenzus të djetarve, se larja e gjumtyrëve të trupit të abdesit është përqeve, larja nga tri herë është veç, është veç sënët. Pre argumenteve, Kem prun fillimisht hadithin që vjen për argumentën nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sonia punon nga Kur'ani, i zgjon dhe Ta nga suneti, është hadithi që ta nësmetën në Bukhari, ju që vjen për i bëne mes Ibn Abbasit, rëdiallahu anhu, se ka thonë Ibn Abbasit, rëdiallahu anhu, në nëbije, së rëllasëm, të vëndë dhe mërë mërë, se për i gamberi, së mori abdes duke ila gjumëtyu të trupit nga një herë, një herë, një herë, Gjithashtu haxhiti tjetër që vjen prej Abdullah ibn Zeidit, që thotë marrateyn. uh, se anan Nabi sallallahu alaihi wasallam towadda marrataini marratain. Gjithashtu transmeton Buhariu, ë se Tigan Abdullah ibn Zeidi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori abdesin e lloj të gjymtyrt të rrupë, gjymtyr të abdesit nga dy herë, dy herë nga dy herë. Pasaj edhe hadithi që vjen prej Osmanit, radhiyallahu anhu, që gjithashtu transmeton Buhariu, se thotë uh, se anan nabiyya sasam tawadda thalathan. Se pejgamberi sasam mori abdes nga 3 herë. Mori abdes nga 3 herë. Pra që fëni, një argument, pra, në Bukhari ke nga njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka Një argument gjithashtu në Bukhari pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka nga dy herë. Dhe argumenti tjetër të gjithashtu në Bukhari që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka nga tri herë. Ndërsa dhe argumenti tjetër që vjen për Abdullah ibn Zeid që transmeton Buhariu dhe Muslimi se thot tawadda fa ghasala wajhahu thalathan wa ghasala yadayhi marratayn wa masala rasehi marra. Tregon tash një një dallim prej tre transmetimeve të, të para, këtu uh, transmetem Abdullah me Zejdi thëtë se pejgamberi sallallahu alaihi sallam more abdes i lajti e lajti dhe thonë në fëtyrën e ti tri her i lajti durët e ti dy her fillen me ti i lajti dhe më thonë fëtyrën e ti tri her i lajti durët dy dhe i dha mes kukës i dha mes kukës një her pasaj kur fletë imam në vijë thëtë që jem pajtu ulemoja jem pajtu ulemoja se uh, lohën ose jem pajtu musliman krejt se larja e gjymtyrëve të abdesit një herë është është vajib. <coughs> ndërsa tri, ri, është veç, veç sënet, ndërsa për shkak se thët imam në viju, ka në ordë argumentet, dhe argumentet veç i përmenda, thët imam në viju për shkak që ka në argumentet, që pejgambejës më i kalon një herë, i kalon dy herë, dhe i kalon tri herë pejgambejëri, së rrëzëm, Ndërsa thot Imam Nevevi, janë or gjithashtu argumente se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam najher e ka një gjymtyr të trupit. 3 herë, në 1 herë, në gjymtyrë të trupit, 2 herë, në 1 herë, ose në gjymtyrë të trupit, në herë. Që bjen kjo dalimin mes, e, kjo ose fundë të imam ima në e kjo për shambull, edhe transmitimin që punë në fundë të blabë në zedit, është se, për shambull, kër fëtyren, e ka e ka një herë, kër e lo unë me lo 2 herë, durët e mbryla, e lo në 2 herë, komt mundet me la 3 herë, po ose në <coughs> kundërtën, fytyrën e lon 3 herë, durt veç 2 herë komt, 1 herë, do të mundet me ndryshu gjymtyrën e abdesit, një gjymtyrë me la 2 herë, një gjymtyrë me la 3 herë edhe kështu. Pastaj thotë Imam Nevi, thotë Ulemoja kanë thonë, imam në e vjë thëtë kështu, thëtë ulemoja kanë thonë se kjo dalimin transmitimit që është orë dhe lojtë ndryshme të transmitimit, i alu se cilat dë që përdorët për këtyjnë lojeve të abdes, që ofë ka një herë, që ofë ka dyherë, që ka të herë, është e pranuar, ndërsa ka tri herë me lo, është ma e plota. është e pranuar, ndërsa tri herë me lo, është ma e plota, kështë të të imam në viju në zëpërthimin e sahih muslimit, kërë ka bon. E pas taj, sa për e, e, fjallë tjetë disa prej ulemove, disa prej ulemove kanë shku edhe me një, me një kanë dhe tjetër, për shkak se e vret që Imam Nevi u tha, tri herë më e plota. Disa prej ulemave kanë thonë, tri herë e, e përdor me domthon llogaritë të i mirë, tri herë me bon si shumë. Si shpesh me shkon nga tri herë. Mirë, po këta thonë me një kan tjetër, mirë, po është e prej synetit, Është prej synetit, në herë më nga 2 herë. Në herë më lon nga një herë. Pse pensioneti kështu, ndërsa më shku më shumë më shumë më nga tri herë, domthon më shpesh, Her, synejti, me nga 3 herë, kështu syneti, mi po herë me balla dy herë, në herë me balla një herë. Kështu kanë thonë disa prej ulemave, duke u mbështetur në këto transmetime që i përmendat që në herë pegam mëson e, e Pascalo vetë kanë her, një herë, një herë dy herë edhe transmetimi tjetër 3 3 herë. Kështu po, edhe disa e kanë trajtuar çështjen. Pastaj nëse shtrohet pyetja, nëse njëri duke marrur abdes. I lën gjumtyrët e trupit jo nga 3 herë, po e shtën mbi 3 herë. Se këta transmetimi çka kanë? 1 2 3 ndërsa në mundi herë 2 herë tre herë, ndërsa dikush nëse shton si, në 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 këra, i lën katër herë ose 5 herë, si trajtohet çikja, çikja çështja. Imam Nevi në zbartimin e muslimit thotë se ejmal ulama ala kara ala karahat ziyada ala thalatha. Jan pajtu ulama ja dietarët se është me këruh është e u me i pastru durt më shumë se tri herë. Jem pajtu, me koncenzusi. Dhe më thonë jem pajtu. Pasaj, dhe sa për, thot imam një vijo, po logarit në kështu, nuk donë të thot që nese uj i keqit dorës, për shambull dorës, i keqit dy herë, i ke po dy larje. Kështu nuk llogaritet. Po çuç llogaritet? Llogaritet nëse në, edhe nëse dy herë i ke qit. Amo më na çatu herën e parë s'ta ka kompletu komplet dorën, se ke lë komplet dorën. Ndërsa me herën e dytë e ke lë komplet dorën. Kjo thot llogaritet një herë, por llogaritet një herë, edhe nëse më shumë se një herë i ke qit dorës, llogarit një herë për momentin kur e plotson komplet dorën ose fytyrën komplet. Çatë herë llogaritet një herë ndërsa nëse vesh pak i keqit se ka, se ke lë dorën komplet halas ka hi as te tani herë atë që kjo sa me hek si, i dushimi, se më heksi si lloj dyshimi se komon ti dush, e ko dushim këtë ti qita uj 2 3 2 herë edhe thotë kom te pru edhe hinan në hinan me, në me kër mi pa se ka kompletu dorën komplet që nuk do thotë që hin në ato që ka bën te prem por një herë llogaritet kur uji i kompleton dorën për shembull ose fytyrën kom, komplet ndërsa thotë imam nevijë në, në këtë vend nëse njëri është duke marrur abdest, nëse njëri është duke marrur abdest dhe dyshën, ai lojta e 3 herë apo 2 herë. Çka më bën çtash? Me bën më nëse nëse 3 e pa, pa e pa lojë një herë më katra hinan bedat. Ë uh, hinan ose në risi ose në më kru. Ndërsa më pak çysh, suneti më i kompletuari është tri herë, kështu e ka trajtu imam në viju. Si të veprohet, të imam në e viju, të këshumi min ashabin e, dhe më për, për djetarve, se shukë vëtë ti, ose djetarve, e ko shumica të dhim, shumitat me dhejbe i. E ko këtë, këtë për e ko, thotë shumica shumitat prej neve, jenë atë shkujnë, ose shkujnë nga ajo, se nëse dyshen, e ke lau dy herë apo tri herë, vepran e hek të nga ma e sigur të apro dyher e llogarit sikur i ke lënë herë, nëse dyshën. Edhe ban edhe një, edhe kryen dhan. Mirë po, thot Imam Nervi. Ëh, thot Muhammed ibn Juwayni, el Juwayni, thot kë ka po më ndërysh. E ka po se nëse dyshohet e ke lënë tri herë apo 2 herë llogarit e 3 herë. Pse? Thot Imam në pa atë. Pse kështu ai ka mendu euh, Muhammed ibn Juwayni, thot ka mendu kështu për shkak se thot me bon nëse e nëse është saktë tri herë, pra, atëherë pi që na kanë bën një shtesë katër herë. Edhe kanë bën një bidat, edhe kanë bën një një mekru. Mi po thati Imam Nevi, kjo është pak e lartët. Pse? Për shkak se këto nuk e ka bën me çelëm ai. Këtë nuk e ka bën me çelëm. Dhe argumentet e përgjithshme në shumë mesele, kur janë çështë si namazet janë, kur dyshut 3 apo apo katra shkën nga ajo që është më e sigurta, përsa nuk ka bon këto me qëllim dhe kjo është normal e e saktë. Ndërsa Imam Shaukani në Nel Lautar kur i ka përmendë këtë fjalë ka thonë la khila fa fi karahati ziyad al thalatha. Sko edhe Imam äh, Shaukani thotë sko dyshim se me me shtu larjen e gjymtyrës të trupit më shumë se 3 herë është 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 me kruh, është më krop, më shtu më shumë se 3 herë, ndërsa e bën fjalën Imam Shaukani në Nail al-Utar, e bën fjalën Imam Ibn Mubarakut kur thotë se la amanu idha zada fi al-wudu'i ala thalathati an ya'tham. Nuk jam i sigurt që ai person që kur të marr abdes e shtën larje më shumë se 3 herë ose shtën larje më shumë se 3 herë të gjymtyrës së abdesit, nuk jam i sigurt që ai s'ka bëjë gjëna nuk jam i sigurt që ai nuk ka bën Ndërsa Imam Ahmedi dhe Ishaq ibn Rahowi tek ta që shtuin ka thonë, la yezidu ala thalathat ala thalath illa rajulun mubtalan. Nuk shton më shumë se 3 herë, vetëm se ai që është i sprovuar që Kë, fitnet edhe sprovat edhe vezveset vetëm se ai që është i për po ndryshe nuk shton dikush tjetër ndërsa Ibrahim an-Nahai thotë se nuk kjo më mu, këshyrë me, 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 me forcim të madhë, dhe më thonë edhe shumë herë, me la gjumëtyrë të e, abdesit, kjo të, të është veç për i shejtonit. Veç për i shejtonit, se sikur të ishte udhës që me la më shumë se të hejatë e këshimë bon gjeneratët e porë dhe shukë të pikamberit. Salavallit, shukë të pikamberit, salavallit, e këshimë bon. Pa ata se kënë bon, atër ku kuptanë që kjo është veç të dhe nga smim i shejtonit. Ndërsa shikim një temi një prej bashkëhorve, kur thët të kjo se është larja e gjymtyrëve të trupit, të abdesit, më gjymtyrëve të abdesit, me la, më shumë së të tjerë, është me kalu dispozitat e zotit, me kalu kufit e zotit, edhe kjo është hin në ajetin kër Allah thët, u e me hudud Allah, fe qadja dhalem e nefse, e ku shikalan kufit Allah, i ka bozullon zullon vetës e ti, e këto llogari që i ka kalu kufit e Zotit në Selon më shumë se se 3 herë. Ndërsa si një prej argumenteve që mos me kalu më shumë se 3 herë është hadithi të cilën hadithe transmeton ë uh, Imam Abu Davudi, Imam Nesai, Ibn Majah dhe hadithe të cilën ë uh, Sheikhul Albani ka bon sahih, Ahmed Shaki ka bon sahi edhe shuaj barnaut e ka bu hadith sahi që vjen për i amr për i amr ibn Shuaib, që thot se أي <متحدث> بي بوبستي بوبتي بي, بي بوبستي ديت بي كما يجثات فجاء عربي للنبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الوضوء فأراه ثلاثا ثلاثا ثم قال هذا هذا الوضوء فمن زاد على هذا فقد أساء وتعدى وظلم أن يبني لن يبني فشطار تبي صلى الله عليه وسلم ذي ثا أبوتي بيجان بين سسيم مورابدس سسي me mor abdes, pejgamberi sa morë mor abdes dhe e lajti nga 3 herë gjymtyt e ose pjesët e abdesit e lajti nga 3 herë dhe në fond ta pem. Ky është abdesi e kush shton më shumë se kaç, pra kush shton më shumë se 3 herë, kush shton më shumë se kaç, do të thon ka bë gabim edhe ka bo zullëm dhe i ka kalu. Ka bo gabim, ka bo ë zullëm. Edhe ndërsa në Hajeri kur thotë se ka bë gabim kë edhe zullëm ka bë, thëtë këto dyja, thëtë në haqeri, thëtë eh, mënë më kuptu që nuk e ka që sënetin e pejgamberit thet, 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 në vend. Nuk ka hecë, si mba e pejgamberit, thëtë sënë, Pse për mërë zulumin, ibn më në kër e ka trajtu, se pse po i thujnë a zulum, ndërso vishme ka lusën e i tinkë të, dhe të përshka këse fjalla zulum, dhe është vendosja, gjuhësishtët është vendosja e një sendi ju në vendin e vetë vendosja e një sendi ju në vendin e vetë, kjo është zullëm, dhe të, të ebni, ebni haqjeri, për të rasu dhe nuk e ka që pra sunetin në vend, sunetin e pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem. Ndërsa, nëse, e, nëse njëni shtën, ma shumë se, se të rihe, normal që kjo është me pajtimin e ulemove kje që nuk është e mjen, nuk është e lejuar, ose është e, me kruh, ndërsa, nëse shtën, para pi themin se abdesti i ti është në regull. Së të tërë nësë të piti, po nësë njën i shtëj, a kota të abdesin në regull, për gjithë është nuk ka bove për të mirë, mi po abdesti i ti nuk, nuk i prishet. Imam në vedhiju thëtë se, imam në vedhiju thëtë në libin e lë mëgjmuar, thëtë i dhe zada ala thëllathi, thëtë fa qadir tekebe me kruhen, wala ju botilu vudu uhu, kush shtën më shumë se 3 herë, kush e lën gjymtyrën e abdestit më shumë se 3 herë, ka bën një mekru. Ka ka bën një mekru një gjë të urrëtur, një gjë të keqe, mirë po abdesti i ti nuk i prishet. Kjo është me i shumicës së ulemove, Kjo është me dhëbi dhe me i shumicës Uh, se ulemove, ndërsa imam neve viju këtu e uh, thët, wa haka addarimiju, filistje fil dhe kari janë e në hujë jubutilu, uh, kema le uzade dhe salati. Mi po imam neve viju këtu, thët se uh, ka transmitu imam e darimiju në libin në listje prej disa prej njerëzve, prej ulemove, prej disa prej njerëzve, pre pre se nëse shtën ma shumë se tri herë, abdestit u ka përish kërejtë. Nëse shtën më shumë se 3 herë, për shembull, ke lënë një gjymtë dy të abdesit 4 herë se 5 herë, ke lënë për shembull durë 5 herë, llogaritë që ski abdest, kështu thot. Disa, mirë po thot Imam Nevi, kjo është e largët. Kjo është gabim i dukur, nuk ka nevojë më kuptu ç'është çështë gjonat. Ndërsa për ulemove Abdulrahman ibn Muhammad ibn Qasimi, ky thotë se më shumë se një. Për kanë thonë se më shumë se një prej ulemave kanë thonë se me lo uh, gjymtyt e abdesit më shumë se 3 herë është e urrëtur, mirë po kanë thonë më shumë se se një prej ulemave i xhmothat se është e urrëtur, mirë po abdesti i ti tij është i pranuar. Abdesti i ti tij është i pranuar dhe fjalën e këtij alimi e gjon në hashjen e rrodh rrodhul Pastaj Po shtu e të pytja, nëse njoni qëllimisht e shtënë, ma shumë qëllimisht, e shtënë ma shumë se 3 herë, 4 herë, se pas qëllimisht, duke e ditë. Kë ka bo përveç me kruhit edhe një gjë, një vej për të, të urejtër dhe të shëmtume dhe ju të mirë edhe me dhëmumit ju, ju të mirë të keqe ka bon, këto. Mi po, prapë se prapë sunëm i thuj që abdesti i ti nuk është në regull. Ndërsa nëse njoni qëllimisht, ju mi po me harrejse ka lonë. Me, me u uh, habet duke fërë e sene i lojti gjimtyjt e trupit 3 uh, herë, 4 herë, 5 herë, atëherë nëse ka bon me harrez nuk llogaritë që ka bën as me kroh. Po akor as në herë çulë moja kanë thonë që ban qëllimisht, për shembull me bën më pak, më pak qëllimisht i përmendën në fillim, po disa prej atyre lemo që nuk e kanë ndjekat mendimin që është prej sunetit, në një herë milo qëllimisht milo në një herë, në herë qëllimisht milo dy herë, në herë qëllimisht milo tri herë që përmendën mendimin, disa apri, që kanë hezë ngaja që veç 3 herë është kjo e plota. Ako këta në rrasë që kënë bo el shes që nga ndonë po ka e preferuhet mës me shkun tri ka rast e haj është nga ndonë nëse je duke morën abdest dhe ti të morën abdest e shë që uh, po do me t'ik po do me t'ik gjemoti edhe qasi gjemoti tani nashta nuk i ki me fol në mozin vet e për mës me t'ik qaj gjemot e që me bu më t'ik me fol vet pasaj për mës me t'ik qaj gjemot kanë thonë preferuhet në këtë rast melon preferuhet me lon mës milon nga tri her po më lë nga një herë, dy herë ose një herë, sa më shpejt. që nëse është nevojësh për një herë, një herë, një herë. Loja që më shku me zonë xhamatin uh, kjo ishte rreth lorjes së gjymtyrëve të trupit nga 3 herë, janë edhe do tjera që më inshallah po në herë tjetër, por sikur kjo se puna si lloj për mbledhje për, për lorin e gjymtyrëve të, të abdesit nga 3 herë, prej suneteve të abdestit. إن شاء الله باش دونا أن يكون أن يكون أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور <applause>